është bukur të fitosh një herë, por që është e vështirë të luash kundër një skuadre që e ke në zemër dhe që ke luajtur shumë vjet atje. Por që këto gjëra ndodhin në gjithë botën, jo vetëm kampionatin shqiptar që një ish lojtar të luaj kundër skuadrës vet që ka kaluar vitet më të bukura atje. Ky që dhe kapiten. Po, edhe kapiten, por tjetër, që edhe kapiten, edhe pjesë e rëndësishme e Partizanit. Partizan. Por që gjithatë me ngjyrë nuk e ndryshuar, nga e kuqja tek e kuqja ke shkuar. Jo, ne luajmë të zez tani në Vlorë. Jo, them si simbol tradicional. Okej, okay, kuqe zi, kuqen, po. Kuqe zi, po, kuqe zi, të kuqen e ka flamurtari. Si është atmosfera në Vlorë dhe ka ndikuar do pak të rezultatet e disa javëve të cilat nuk kanë qenë shumë të pëlqyeshme? Në fakt në Vlorë është, me qënë se më pytët dhe për Partizanin, ka pak diferencë atmosfera, nuk është ai presioni që është në Tiranë, për shembull, të Partizani. Njerëzit sigurisht kanë vënë re që qytetarët e Vlorës më shumë janë të apasionuar për lojën e bukur sesa për pikët e skuadrës. Në qoftë se ekipi luan bukur, ata nuk e kanë problem në qoftë se ekipi humbet, si të thuash. Ndërsa në Tiranë ishte ndryshe. Kjo është diçka që të kënaq, edhe për derisa ekipi tani po luan mirë, njerëzit janë të kënaqur, edhe neve po marrim pikët, shpresoj që ti arrim ti kënaqim dhe ata tifozët që na vinë në stadion. Megjithatë te Partizani duket sikur ka ndryshuar pak situata tani me ardhjen e Skënder Gegës. Do të pëlqente të ishe prapë te kjo skuadër që tani e shikon ndryshe kampionatin, ndryshe rivalitetin. Gjithçka e shikon ndryshe, është diskutuar, besoj e ke parë edhe nga jashtë. Normal, te Partizani nuk është se kanë bërë shumë ndryshime për sa i përket lojtarëve, shumë pak janë afruar 2-3 lojtarë. Edhe trajneri normalisht është i ri, trajneri kur ndrohet ka të mira dhe të këqija të veta. Deri tani trajneri Skënder Gega po ecën mirë. Normalisht edhe ekipin e gjeti gati. Të dy kanë lërat e veta. Sigurisht që Partizani është ekipi i momentit, por që jam i kënaqur edhe në Vlorë.